Mos harro të bësh subscribe. Horoskopi I ditës, 24 maj. Çfarë sjell kjo e diel për 12 shenjat? Dita e sotme, e diel 24 maj, vjen me një energji më të qetë nga jashtë, por shumë aktive nga brenda. Nuk është nga ato ditë që të shtyjnë me forcë drejt vendimeve të mëdha, por është një ditë që të jep sinjale të qarta për ato gjëra që duhet t'i shohësh më me kujdes. Për disa shenja, kjo e diel sjell mundësi për qetësi, afrim familjar, reflektim dhe rikuperim emocional. Për disa të tjera, dita mund të nxjerrë në sipërfaqe mendime që janë shtyrë prej kohësh, biseda që duhen bërë, ose vendime që nuk mund të lihen pafund për më vonë. Energjia e ditës favorizon më shumë njerëzit që nuk nxitojnë. Sot fiton ai që di të dëgjoj, ai që nuk reagon menjëherë, ai që e kupton se jo çdo gjë kërkon përgjigje të menjëhershme. Mund të ketë shenja që ndihen më të lodhura, më të ndjeshme ose më të shpërqendruara, por kjo nuk është domosdoshmërisht negative. Ndonjëherë trupi dhe mendja të kërkojnë të ndalosh pak, jo sepse po humbet kohë, por sepse ke nevojë të rikthehesh më I qartë. Në dashuri, kjo e diel mund të sjellë momente afrimi, por edhe disa të vërteta të vogla që nuk duhen anashkaluar. Një mesazh, një heshtje, një reagim apo një bisedë e thjeshtë mund të tregojë shumë më tepër se sa duket në pamje të parë. Në punë dhe financa, dita nuk është domosdoshmërisht për hapa të mëdhenj, por është shumë e mirë për të kuptuar ku po shkon, çfarë duhet rregulluar dhe cilat zgjedhje nuk të shërbejnë më. Për disa shenja, 24 maji mund të jetë një ditë që sjell qetësim pas një periudhe me tension. Për të tjera, mund të jetë një ditë që kërkon durim, sidomos në marrëdhënie dhe komunikim. Gjithçka varet nga mënyra si e përdor këtë energji, mund ta shohësh si një ditë të zakonshme, ose mund ta përdorësh për të vendosur rregull brenda vetes, në mendime, në emocione dhe në planet që ke për ditët në vazhdim. Dashi sot mund ta ndiejë ditën si një përzierje mes dëshirës për të vepruar dhe nevojës për të frenuar pak ritmin. Ti zakonisht nuk e ke problem të marrësh vendime shpejt, por kjo e diel të kërkon të mos e shtysh veten drejt një reagimi të menjëhershëm, sidomos nëse dikush të provokon ose të prek në krenari. Në marrëdhënie, mund të ketë një bisedë që të bën të kuptosh më qartë se ku qëndron me dikë. Mos e merr çdo fjalë si sulm, sepse sot disa njerëz mund të jenë më emocional se zakonisht. Në punë dhe financa, është ditë e mirë për të parë se çfarë ke lënë pezull. Nuk është momenti më I fortë për të rrezikuar, por është moment shumë I mirë për të bërë një plan më të qartë. Nëse ke menduar për një ndryshim, një projekt, një pagesë ose një vendim që lidhet me paratë, sot mund të marrësh një sinjal të dobishëm. Kujdes vetëm me impulsin për të shpenzuar ose për të thënë po, shumë shpejt. Demi sot ka nevojë për qetësi, stabilitet dhe ndjenjen që gjërat janë nën kontroll. Kjo e diel mund të jetë shumë e mirë për të rregulluar atmosferën në shtëpi, për të kaluar kohë me familjen ose për të bërë diçka që të jep siguri emocionale. Në dashuri, nuk ke nevojë për fjalë të mëdha. Sot vlen më shumë gjestet e vogla, kujdesi, prania dhe mënyra si dikush të tregon se të merr seriozisht. Në anën financiare, mund të mendosh më shumë për kursime, shpenzime ose një përgjegjësi që nuk do ta shtysh më. Kjo nuk është domosdoshmërisht ditë me fitime të mëdha, por është ditë që të ndihmon të shohësh realitetin me sy më praktik. Nëse ke pasur një periudhë ku ke shpenzuar pa shumë kontroll, sot mund të vijë dëshira për ta rregulluar këtë. Për Demin, 24 maj sjell një mesazh të qartë: mos kërko siguri vetëm jashtë vetes, ndërtoje edhe brenda teje. Binjakët sot janë ndër shenjat që mund të kenë shumë mendime, shumë ide dhe shumë dëshirë për komunikim. Kjo e diel mund të sjellë mesazhe, telefonata, biseda ose kontakte që e ndryshojnë pak atmosferën e ditës. Por kujdes sepse jo çdo informacion që merr sot duhet besuar menjëherë. Dëgjo, analizo dhe mos u nxito të japësh përgjigje për çdo gjë. Në dashuri, mund të ketë një lëvizje interesante. Dikush mund të kërkojë vëmendjen tënde, ose ti vetë mund të ndjesh nevojën për të sqaruar një situatë që ka mbetur pezull. Nëse je në një lidhje, komunikimi është çelësi, por vetëm nëse nuk përdoret si mënyrë për të fituar debat. Në punë dhe plane personale, kjo është ditë e mirë për ide të reja, për organizim dhe për të kuptuar se çfarë mund të nisësh javën që vjen. Sot mendja jote punon shpejt, por zemra kërkon më shumë qetësi. Gaforja sot mund të jetë më e ndjeshme se zakonisht. Kjo e diel prek shumë pjesën emocionale, familjare dhe të brendshme.
mund të ndjesh nevojën për të tërhequr pak, për të qëndruar në një ambient të qetë, ose për të mos I dhënë shumë shpjegime askujt. Kjo nuk është shenjë dobësie. Por, sot është e rëndësishme të kuptosh se jo çdo gjë duhet mbajtur brenda dhe jo çdo shqetësim duhet fshehur. Në dashuri mund të ketë nostalgji, kujtime ose një dëshirë për siguri më të madhe. Nëse dikush të ka lënduar ose të ka lënë në pasiguri, sot mund ta ndjesh më fort. Por dita të ndihmon edhe të dallosh kush është realisht pranë teje dhe kush shfaqet vetëm kur I le verdis. Në financa, mos merr vendime nga emocioni. Nëse ndihesh je lodhur, shtyje vendimin për më vonë. 24 maj për gaforen është ditë pastrimi emocional dhe rikthimi te vetja. Luani sot mund të marrë një energji më të dukshme, sidomos në marrëdhënie me njerëzit. Mund të kërkojnë, mund të vënë në qendër të vëmendjes, ose mund të ndjesh vetë dëshirën për të treguar më shumë nga vetja. Por kjo e diel të kërkon një ekuilibër të rëndësishëm, të mos e kërkosh vlerësimin aty ku nuk të jepet me sinqeritet. Ti nuk ke pse të bindesh askënd për vlerën tënde. Në dashuri, dita mund të sjellë një moment afrimi, por edhe një provë të vogël krenarie. Nëse diçka të shqetëson, thuaj qartë, por pa e kthyer në dramë. Në punë dhe plane personale, mund të vijë një ide që lidhet me imazhin, krijimtarinë, projektet ose mënyrën si do të shfaqesh në vazhdim. Financiarisht, kujdes me shpenzimet që bëhen vetëm për kënaqësi momentale. Sot yjet të thonë të ruash shkëlqimin, por edhe të mos harrosh kontrollin. Virgjëresha sot ka një ditë shumë të mirë për rregull, analizë dhe qartësim. Mund të ndjesh nevojën të pastrosh diçka, të sistemosh gjërat, të bësh plane ose të riorganizosh mendimet. Kjo e diel nuk është domosdoshmërisht shumë emocionale nga jashtë, por brenda teje mund të ketë shumë lëvizje. Ti po kupton se disa gjëra nuk ecin më me të njëjtën mënyrë si më parë dhe duhet një plan më I mirë. Në dashuri, mos kërko perfeksion nga njerëzit. Sot mund të jesh pak më kritik jo sepse do të lëndosh dikë, por sepse do qartësi dhe siguri. Megjithatë, kujdes me fjalët, sepse një vërejtje e vogël mund të merret më rënd nga pala tjetër. Në punë dhe financa, dita është e favorshme për llogari, plane, përgatitje dhe vendime praktike. Nuk është nevoja të bësh gjithçka sot, por mjafton të dish çfarë do të bësh nesër. Peshorja sot mund ta ndiejë shumë fort nevojën për ekuilibër. Nëse ditët e fundit ke pasur tension, paqartësi ose njerëz që të kanë marrë energji, kjo e diel të kërkon të vendosësh kufi më të shëndetshëm. Ti shpesh përpiqesh t'i kuptosh të gjithë, por sot duhet të kuptosh edhe veten. Nuk mund të jesh gjithmonë personi që qetëson të tjerët, ndërkohë që brenda vetes ndihesh I trazuar. Në dashuri, dita kërkon sinqeritet. Një bisedë e thjeshtë mund të sjellë shumë qartësi nëse bëhet pa akuza. Nëse je vetëm, mund të mendosh për dikë që ka lënë gjurmë, por mos e idealizo më shumë se ç'duhet. Në punë dhe financa, është ditë për të parë marrëveshje, bashkëpunime ose plane që varen edhe nga të tjerët. Mos prano çdo kompromis vetëm për të ruajtur paqen. Paqja e vërtet nis kur nuk tradhton veten. Akrepi sot ka një ditë të thellë, intensive dhe shumë intuitive. Mund të ndjesh gjëra para se të thuhen, mund të kuptosh një ndryshim në sjelljen e dikujt, ose mund të rikthehet një mendim që nuk të ka lënë të qetë. Kjo e diel nuk është sipërfaqësore për ty, por të shtyn të shohësh më thellë dhe të mos pranosh vetëm atë që duket në pamje të parë. Në dashuri mund të ketë pasion, por edhe dyshime. Kujdes të mos e ushqesh mendjen me skenar pa prova. Nëse diçka të shqetëson, kërko qartësi, por mos e bëj me presion. Në financa dhe plane personale, mund të jesh në një fazë ku do të ndryshosh mënyrën si menaxhon energjinë, kohën dhe paratë. Sot është ditë e mirë për të mbyllur një kapitull të vogël brenda vetes. Jo gjithçka duhet thënë me zë të lartë, disa vendime merren në heshtje dhe ndryshojnë shumë. Shigjetari sot ka nevojë për liri, hapësirë dhe ajër të ri. Kjo e diel mund të gjejë me dëshirën për të dalë, për të ndryshuar ambient, për të folur me dikë, ose për të menduar për një plan të ri. Megjithatë, edhe pse energjia jote kërkon lëvizje, dita të këshillon të mos shpërndash vëmendjen në shumë drejtime. Zgjidh një gjë që të bën mirë dhe jepi rëndësi. Në dashuri, mund të ketë një dëshirë për më shumë sinqeritet dhe më pak kufizime. Nëse ndihesh je mbyllur në një situatë, sot mund të kërkosh më shumë hapësirë. Por shpjegoje me qetësi që të mos duket si largim emocional.
Në punë dhe financa mund të vijë një ide e mirë për të ardhmen, sidomos për projekte, udhëtime, mësim, komunikim ose diçka që të hap horizonte. Sot yjet të japin energji, por të kërkojnë të mos premtosh më shumë se që mund të mbash. Bricjapi sot është më serioz, më i fokusuar dhe më i lidhur me përgjegjësi. Edhe pse është e diel, mendja jote mund të shkojë te puna, parat, familja ose planet afatgjata. Kjo nuk është gjë e keqe, por mos harro se edhe ti ke nevojë për pushim. Nuk mund të jesh gjithmonë personi që mban çdo gjë mbi shpatulla. Sot duhet të kuptosh cilat përgjegjësi janë vërtet të tuat dhe cilat i ke marrë sepse nuk di të thuash jo. Në dashuri mund të dukesh pak i ftohtë, por në të vërtetë kërkon siguri. Nëse dikush të do pranë, duhet të kuptoj edhe mënyrën tënde të qetë të shprehjes. Në financa, dita është e mirë për të parë detaje, borxhe, pagesa, kursime ose plane që lidhen me stabilitetin. Një vendim i vogël sot mund të të ndihmojë shumë në javën që vjen. Për bricjapin, 24 maj sjell disiplinë, qartësi dhe nevojën për të mos u lodhur më shumë se ç'duhet. Ujori sot mund të ndjejë një dëshirë të fortë për ndryshim, por jo domosdoshmërisht një ndryshim të madh dhe të menjëhershëm. Mund të jetë një ide e re, një mënyrë tjetër të menduari, një vendim për të mos u sjellë më si më parë, ose një distancim nga diçka që të ka lodhur. Kjo e diel të favorizon nëse e lejon veten të mendosh ndryshe, pa u ndikuar shumë nga opinionet e njerëzve. Në dashuri mund të kërkosh më shumë hapësirë, por edhe më shumë vërtetësi. Ti nuk do gjëra të detyruara. Nëse një marrëdhënie funksionon, duhet të ketë liri dhe respekt. Në punë dhe plane personale, sot mund të lindë një ide interesante që lidhet me teknologjinë, komunikimin, rrjetet sociale, një projekt kreativ ose një mënyrë të re për të fituar më shumë kontroll mbi kohën tënde. Kujdes vetëm të mos largohesh emocionalisht pa shpjegim. Jo çdo njeri e kupton heshtjen tënde si ti. Peshqit sot janë shumë të lidhur me emocionet, intuitën dhe botën e brendshme. Kjo e diel mund të sjellë ëndra, shenja të vogla, mendime të thella ose një ndjesi që nuk e shpjegon dot menjëherë. Mos e injoro intuitën, por mos lejo as që emocionet të marrin plotësisht drejtimin. Ti sot mund të ndjesh shumë, por duhet të zgjedhësh çfarë meriton vëmendjen tënde dhe çfarë është thjesht lodhje e grumbulluar. Në dashuri, dita mund të jetë e ëmbël nëse ka sinqeritet, por pak e rëndë nëse ka paqartësi. Mos e mbush boshllukun me imagjinat. Pyet sqaro, por pa frikë. Në financa dhe punë, mos merr vendime vetëm nga dëshira për t'i shpëtuar një situate. Sot është më mirë të vëzhgosh, të kuptosh dhe të planifikosh. Për peshqit, 24 maj është ditë për qetësim shpirtëror, për rikuperim dhe për të mos harruar se ndjeshmëria është forcë kur shoqërohet me qartësi. Kjo ishte energjia e ditës së sotme, e diel 24 maj, për të gjitha shenjat e horoskopit. Disa shenja sot marrin qartësi, disa ndjejnë nevojën për pushim, disa përballen me mendime që i kanë shtyrë për më vonë, ndërsa disa të tjera kuptojnë se një ndryshim i vogël në mënyrën si mendojnë mund të ndryshojë gjithë drejtimin e ditës. Mos harroni, horoskopi nuk është vetëm për të dëgjuar çfarë mund të ndodhë, por edhe për të kuptuar më mirë energjinë me të cilën po hyni në ditë. Ndonjëherë mjafton një këshill, një paralajmërim i vogël ose një fjali që të ndalon për pak sekonda, për të mos bërë një gabim, për të mos reaguar me nxitim ose për të mos humbur një mundësi që ndodhet shumë pranë jush. Shkruani në komente shenjën tuaj dhe më tregoni si e ndjeni këtë të diel. A është një ditë qetësie, reflektimi, lodhjeje, apo ndjeni se diçka po ndryshon brenda jush? Komentet tuaja janë shumë të rëndësishme, sepse aty kuptojmë edhe cilat shenja po e ndjejnë më fort energjinë e ditës. Nëse doni horoskopin e përditshëm, parashikime për dashurinë, punën, financat dhe energjinë e çdo shenje, abonohuni në kanal dhe aktivizoni njoftimet, që të mos humbisni videot e radhës. Dita e sotme kërkon qetësi, maturi dhe më shumë besim te vetja. Mos e nisni javën me peshën e gjërave që nuk mund t'i kontrolloni. Merrni vetëm atë që ju shërben dhe lini pas atë që ju rëndon.